jemi në pjesën e 5 të emisioneve Mendime të zgjedhura. Si deri më tani, ne po vazhdojmë të shkëpusim mendime të zgjedhura. Nga bisedat që i zhvilluam në emisionet Bisedë me studiues, kemi shumë mendime të çmuara, shumë mendime të rëndësishme, shumë mendime të dobishme, të cilat dëshirojmë të i shfrytëzojmë këto mendime, na shërbejnë neve të gjithëve këto mendime. Sepse ne jemi duke zhvilluar bisedë me motë kërkojmë mendim. Mendim kërkojmë nga mendimtar, sepse janë thirrur të prodhojnë mendim. Gjellës i duhet krypa, por krypa me karar, kështu e thot njëri nga profesorët. Cili është karari, cili është mesatarja, që neve në ka hum për shumë gjëra. Do të dëgjoni për kultura dhe qytetrimet, ku fillon ato, ku ishte zona fila. Dhe përgjegjësisë së personave përgjegjës e që janë të papërgjegjshëm, ne i kemi zgjedh, i kemi votuar, janë emruar. Kanë kërkuar që të votohen dhe të vendosen në vendet shumë përgjegjës, janë papërgjegjshëm, ne i na mundon kjo pyetje vazhdimisht. Pse kështu? Pse janë aq shumë papërgjegjshëm për shtetin tonë? Po me zhvillimin ekonomik në Kosovë, çka ndodhi pas lirimit? Në cilën fazë ne e morëm Kosovën, gjendjen ekonomike, në cilën fazë tash e lam? Cilat ishin ato procese shumë të ndihshme? Çka u bë kështu me ne? Ne a nuk patëm ekspert, apo ndodhe diçka tjetër. Po elitat intelektuale, sa janë duke luajtë rolin e tyre? Përgjegjësinë e tyre? Sa presim ne nga ta? A janë duke luajtur apo jo? Roli i intelektualve, cili në realitet duhet të jetë? Kemi apo nuk kemi? Ne kemi, sigurisht se kemi, por të gjithë janë pak naqen me ta. Pse? Kategoria e tjetrit është shumë interesant të cilën elaboron profesori Ramos. Kush është tjetri në aspektin kulturor, në aspektin gjysor, në aspektin rasor, në aspektin fetar? Mëre, ai tjetri dhe ne që jemi tjetri, a duhet të njifemi me zveti, të respektohemi, të i pranojmë diversitetin, apo të mos respektohemi? Po elita politike, kush janë? Cilat janë qëllimet e tyre? Cilat janë interesat e tyre, cilat janë synimet e tyre, cilat janë raportet e tyre me publikun, me ne, me shtetin, me popullin. Po sikur Akademia e Shkencave e Kosovës dhe akademikët të ishin më të përgjegjshëm dhe të luanin rolin e tyre, çfarë bare do të hiqej edhe nga të tjerë dhe nga të gjithë ne? Pse Akademia dhe akademikët nuk po e luajnë rolin? Identiteti kombëtar, identiteti fetar, pse këto, pse i spjegojmë në konotacion negativ? A ndërthurën, a bashkëpunojnë ato, apo ato duhet shiquar si armiqt njëri tjetrit? Pse, kush i frymë kësaj ere? Të dëgjojmë në vazhdim mendimet të çmuara nga mendimtarët të cilët ju kemi marrë mendimet gjatë këtyre emisioneve. Në vazhdim, pjesa e 5 e mendimeve të zgjedhura. E para dëshiroj të them që gjella dën kryp, për krypa me karar. Edhe në gjithë ciklin me ndojnë më përqëndru ku ta gjim kararin. Kararin do me thanë të gjesh atë rrugën e mesme, që mos e te prësh. Sepse ne gjatë periudhave të ndryshme historike, kemi bënë dhe teprime edhe me shprehje edhe me veprime. Unë e mora kulturën dhe qytetrimin i mora t'i qesë në shkallë parë, për shkak se janë dy veti që referohen vetëm njerëzve. Kultura dhe qytetrimi janë dy veçori vetëm për njerëzimin. Instinkte kanë gjithë gjallësat, edhe njeriu ka instinkte, por kulturën dhe qytetrimin nuk e kanë gjallësat tjera, ka njeriu. E mora kulturën dhe qytetrimin edhe për një arsye tjetër, dhe du të filloj atje ku ka fillu kultura dhe qytetrimi. Kultura dhe qytetrimi fillon me njeriu. Njeriu ka fillu, zëna fila e njeriu është nazi.
zëna fila njeriut edhe e njerëzimit në përgjithsi i mande, shkallën e pare e ka në si u i dhesën arabike që i thomi ne tash, është Hijazi, duke fillu nga Mekja, Medinja, del për pjetë të Bagdadi, del në Damask, edhe shtrihet deri në një pjesë të Turqisë ku ka jetu pejgambert. Mas janë zëna fila e njerëzimit këtu, atër edhe kultura fillon këtu. Tradicion të kulturës edhe të qytetrimit, bile e kanë bërë një farë përkufizimi që unë e kanë pranua ato, se më duket shumë e kapshme, thot, kultura dhe qytetrimi lindin në vendet të përshtatshme, geografikisht edhe ku përshtatet klima. Kanë theksu lumejt edhe afër detrave, që i përshtatet ujrave. Sigurisht tash në atë vendin që e përmenda unë atje, atje është Tigri, është Eufrati. Bile në shumë vende, përmendet që rreth atyre, janë zhvillu edhe kultura, janë zhvillu edhe breznit të ndryshme, edhe mandej, të kemi edhe një sen parasysh, se me Ademin fillon njerëzimi. Sigurisht aty fillon edhe kultura. Ademi edhe familja njerëzore, mandej, a dash të ketë një shtëpi, a dash të ketë se qytetrimi është i lidhë me një vendbanim. Këtu është ma tepër materiale qytetrimi. Kurse kultura ka atë anën tjetër, ma tepër e ka anën shpirtërare. Anën shpirtërare. Këtu tash janë bërë bashkë, edhe kulti si kult, sepse Ademi ka adhuruar Allahun. Kurse shtëpia që ka jetu ai dhe ka jetu tjerit, mande edhe familja ati, edhe pejgamber tjerë, tash do të vim pak me radhë deri këndej që dalim në pjesën që ku jemi mandej ne me këtë qytetërim me këtë kulturë. Rreth atyre vendeve do të vim edhe të një element tjetër i cili në qytetërim ka shumë rëndësi. Ka rëndësi Idrisi është i pari, është literaturë është konstatu që ka përdor një mjet, është mjet i qytetërimit, pa ka përdor për kulturë, ka përdor lapsin. Ka përdor shkrimin. Ky referohet Idrisit. Gjithë pejgamberët nuk mendoj që na hynë në udhë të gjithë tash. Por të gjithë kanë jetuar në çatë farë pjese, e tash prej aty në që unë do t'i lidhë, unë ashtu i bashkoj ata, kur vjen punët e qytetërimi dhe të kultura, bashkoj vetëm atat më dhejtë, që kanë emra, përveç asaj kanë edhe librat atyre kanë emra. Edhe kjo është puna e Azis, tash unë të Azia përqëndrohëm, sepse Tevrati, Injili, Zeburi, Kurani, kretjen në Azi, edhe kanë emra, kanë Bartës, kanë pejgamber, e kanë Musën, e kanë Davudin, e kanë Isën, e kanë Muhammedin. Tjerit pejgamber, duke fillu tash mbas Ademit, prej Shitit e këndej, kanë pas libra dhe ata, edhe përmenden, amo përmenden ju me emra, po përmenden vetëm si shifra, kështu njani 10, njani 15, tjetri 50, shitim duke të ka pas 50, tash, këtu edhe në bofshan e gabim nuk ka shumë rëndësi, se nuk e kam përqendrimin aty. Po dëshiroj të them që aty është zhvillu qytetërimi, është zhvillu kultura, edhe tash ajo kulturë edhe ajo qytetërim, prej aty vendi ka kalu edhe në pjesën tjetër të botës. Unë këtu tash në këtë pjesën tjetër të botës, e shof një hise të vetë vetës, të këti popullit, të shqiptarve, të cilet kanë kontribu që atë pjesë të kulturës edhe atë qytetërim të morin hisën e vetët, morin hisën e vete, të përcjellin në kontinentin e Evropës. Kjo nuk mund të mohohet në asnjë mënyrë, përshkak se shtrirja, ne e dim vetëm Ilirin, për Iliria është një deri të Selaniku e për teja atje, që i kemi thonë Iliri. Për Iliria ka qenë mas afrëmi me Palestinën, për shembul, ka qenë mas afrëmi me Egjiptin, ka qenë mas afrëmi me ata pjesët tjera, që i lidin me Azin. Edhe atar sigurisht, atë pjesë të qytetrimit, prej atje, e kanë hisën e vete që e kanë, me thonë një farë mënyre, një farë transportimi, që për mes të këtyre ka kalu edhe në Evropë. Sigurisht në Evropë nuk ka mund të shkojnë në pjesën kontinentale, po njerë ka qenë rreth Bregdetit. A përgjithsia, pra, e njerëzve të përgjithshëm? Aha.
ku do të futni? A është si pasojë e kësaj që, do me thonë, si pasojë gjitha dhe tëme që i thatatin, se vazhdimisht jemi duke e konstatuar që kemi njerës janë përgjegjës, po janë shumë papërgjegjës. Pa. Tani përgjegjësin, çdo njeri e merë përsi për, me vetë, pranimin e jetës. Ma dje dhe përra vetën është i përgjegjën ndaj përgjegjësit që ka ma. Pra në këte kuptim, njerë është përgjegjës. Si tu zhvetiu, esencialisht. Pastaj nëse përgjigjet si duhet, ose nuk i përgjigjet si duhet, detyrës që ka marrë për përgjigjësi, kjo thash është pjesa asaj të qeni e lirë, si tush. Dhe qeni e lirë sigurisht që mund të veproj edhe keq edhe mirë. Po të vepron të vetë mirë nuk të ishë ma e lirë, të ishë determinuar me vepru vetë mirë. Cilësi që zakonisht një jetë e njëjë, që atë e në determinu, mund të bëjnë keqë. Të programur. E, njeri ju është i lirë, sepse mund të bëjnë edhe keqë. Pra mund të i përgjigjet gabim përgjigjësis që ka për jetën, për të përgjigju një vetës e të tjere. Kjo përbën pasaj pa përgjigjësi, si të thush. Një mos marje për siper, për përgjigjën e drejtë, ndaj asaj që ka ashtë... Kjo nuk i bënd të pa përgjeqshëm në kuptimin se aty ata nuk e kanë detyrën me qenë të përgjeqshëm. Pa përgjësia të regon vetëm se dikush nuk është duke e bërë detyrën ti si njëri, pra të që të duke ta bënd. Po nuk e bënd, si tush nuk ka njëri, sigurisht një smurë psiqik mund tjetë pa përgjeqshëm, sepse nuk është fajtor për përgjigje që jepe. Në këte kuptim, a i nuk është, por qenja njërzore, esenjë, e përgjegjshme gjithmonë. Dhe atër vetëm mund të qërtohet se e ka kryrë si duhet detyrën, ose nuk e ka kryrë si duhet detyrën. Nuk mund të themi se njëri është amoral, njëri është gjithmonë qenje morale, ose imorale, i kundërvinjët regullit moral, ose silën të përputhime të, po nuk është e qëtiruar nga të qenit moral dhe tim. Njëri është ingarkuar më përgjithsi, thashtë që kur merë përsi për tjetoj, ose do të vdes madje. E atëherë është i pa përgjeshëm, doan, kur nuk silët të përputhje me përgjigjen njërzore në taj dëtyrës që ka, por i bënë bishë një lojë si një shtanë. Njeri ose qenje është të qenje që është përgjeshë. E nga kua me përgjeshë. Përgjeshë. Nuk ka qenje të lirë, të është dhënë diria ti. Fatkeqësisht, ne nuk e kërkojmë nga çdo njeri, e kërkon feja nga çdo njeri me qenë i përgjegjshëm, me qenë i moralshëm, me qenë i ndershëm, me tjerë tjerë, me qenë në raport me tjetërin shumë mirë. Mirë po e kemë dërtim të personat që i janë vendosë, apo i kemi vendosë vende përgjegjëse, por ndaj publikot nuk janë përgjegjëse. Ata janë... A është të defektit e kjo qashtje që jasë gjithët me folët e morali, të mungesat e këtë me fërësat, mungesat e moral? Këto e më pashkurat e të gjitha, përshumë një përmëndë këte që ne i kemi veshme përgjithsi, disa njerës që nuk duen veshme përgjithsi, sepse ata nuk i përgjithsin që si qëtullet. Tri momente për ka mundësi t'i harojnë do një gjatë folët. Para njëherë, përgjithsia është e atyre që kanë marrë përsi për dëtyrën, dhe përgjithsia atyre që jo kanë dhënë dëtyrën. Do në tjështë e përbashkët. Do në këte kuptim nuk mund të fajsohet një rapat pa fajsuar tjetërën për pa përgjegjësi. Do në, i pa përgjegjshëm është votusi që ja ka dhënë votën dhe i pa përgjegjshëm është ai që ja ka marrë votën. Të dytë janë bashkë përgjegjës për te, do në, ose pa përgjegjshëm të dy palët. E momenti tjetër desha të kujtoj një anekdotë nga Nasreddini. Të më thënë, Nasreddinin e këshin bërë njëherë në gjukacë, ka di. E di një qithë, po duhet të përsejtë. Hynë një rapal, ja thotë që është një vetë, i thotë ke drejtë dilë. Hynë pala tjetër, i thotë kundër të në tjetërës, i thotë ke një drejtë dilë ashtë. Djali që për e dëgjot dhe e pytë nga karridja të i thotë, si është mundu për për thënë qërat kundër të edhe dy palet kanë drejtë. Mërë birë të edhe ti ke drejtë. Pa pasa që gjithë kanë drejtë e mora vesh, kush s'ka drejtë? Mërë birë tha drejtë s'kanë vetëm ata që kanë bomë në gjukatës. Shtu që. Te kuptim, përgjithsia më e madhë është e votuzve.
drejtë s'kanë ata që bëjnë kryeministë dikë që s'duhi ta bëjnë. Se po e bën atë kryeministë, ai vërtet atë ashtu do të bëjë. E në këtë kuptim prandaj thash përgjithësia është e ngarkuar. Të gjithë njerëzit janë ngarkuar në përgjithësi. Votuesi duhet të jeni përgjithshëm si votues, politikani si politikan, dietari si dietar, të gjithë të marrin në fushën e vet. Janë të ngarkuar në përgjithësi dhe pastaj bashkërisht janë të ngarkuar në përgjithësi për qytetin, sepse të gjithë përveç një profesioni janë edhe banorë të një vendi. Dhe askush ndoshta nuk punon 24 orë, por punon disa orë dhe pastaj është jashtë profesor, është qytetar si gjithë tjerë. Mjeku mbas 8 orësh është qytetar si unë. Profesori mbas 8 mbas mësimit të studimit të tij është qytetar po aty. Dhe në këtë kuptim janë bashkërisht të gjithë të ngarkuar në përgjithësi dhe duhet që këtë përgjithësi ta marrin seriozisht. Atër kjo është në vërtet qenje njerëzore, sepse thash vetëm qenje njerëzore është e ngarkuar në përgjithësi, të tjerë nuk marrin përgjithësi. A nuk po dim, a nuk po doj, ma interesat më, është këtë përgjithësi, pa duhet me pas patriotizm, pa duhet me, me pas i natë, pa duhet me pas më të ordinatëve për tjerëve. Pse me leju venë në tonë me shku kështë të moshkatru arsimi, shë në vecija, ekonomia, e zdo Problemi është se ne formum një atmosferë të antivlerave dhe ne që nga 99 edhe tash, deri më tani, jetojmë në një kohë antivlerash, ku antivlera e shkel vlerën, në kuptimin që... Nuk përlejën vlerën? Jo, në kuptimin që do thotë, ne kena shkel trurin tonë, kena bo një politikë kadrovike me seleksionim negativ, dhe zakonisht ka dominu kriteri i pranimit në institucionet të tjera, kriteri partijak, petku partijak ose kriteri partijak, dhe kena lënë anash intelektualet e mirëfillt, ekspertët me përvojët të tjera, që është një gabim shumë. Perspektiva, unë mendoj atë që... Unë e thash atë, do të thotë që politika kadrovike duhet të jetë shumë reale, shumë objektive, që njeri, do të thotë, ta vendosmi në institucione për kalse që e kërkon karrika, po njeri që, jo ata që vrapojnë pas karrikës. Do të thotë, ata që vrapojnë pas karrikës, mundet me qenë jo ekspert, do të është një karieris që donë me përfitu nga situata, po njërin që e kërkon karrika do të në krytë institucion njëni e adekvat në aspekti edhe të profilit, edhe të profesionit, edhe të përvojës e të tjera, prandaj duhet me bo një ndryshim rrënjësor në politikën kadrovike në kuptimin që në karrika përkatëse të ullën njerëzit përkatëse. Dhe dyta të luftohet deri në fund korupcioni dhe nepotizm. Me korupcion edhe nepotizm, me nepotizm ne nuk mund të shkojmë më tutje, për arsye se punson njerëzit rrethit ngusht familjarët të tjera, po linë anësh ekspertët. Prandaj, jo profesionalizmi, unë do të përfundoj kështu, jo profesionalizmi, tek ne që është zbatu pas luftë, pas shlirimit, ka sjellë një situatë më të ndërlikume që e ka sot Kosova politike, ekonomike dhe sociale. Prandaj, kjo është rezultati saj. Nëse ka mundësi, si është një perspektivë në tonë aktat, në qofë se dhe më thonë, gjatë tonë kohës, po shkanë në anë negative, po shkanë të poshë, kur do të ndalë dhe kur do të jetë përpara? Qëka do të me bo, kur do të me bo? Qëka me dërmarë dhe qëka përsër se nuk? Oshtë e mundën e shtu me një një rini pa perspektivë, ma shumë me pas dëshirë me dalë se me nejtë këtë vend. Këtë vend pasër, këtë vend që ka kushti, vi keni thonë edhe studius tjerë të kanë thonë, aspekti ekonomik, resurset e tjerë, intelektuale, një kemi, në për nuk është e mundën me lejuna më tutje më kështur. Po, më shumë vështirë të jepsh do një prognozë, o shumë vështirë, sidomos në kushtet e tanishme ku ndikohet, jo vetëm nga faktoret e mbrendshëm, por edhe nga faktoret e jashtëm. Kosova ende përballet me shumë probleme politike, pazgjidhura të tjera, kështu që nuk i lihet shumë vend
qashës ose qashës më reale, më objektive, zhvillimit ekonomik dhe shoqëror. Ne kemi një situatë shumë të rëndë tash edhe në shëndetësi, edhe në arsim, edhe në ekonomi, edhe problemet sociale të tjera. Kjo mund të ndryshohet normalisht me një qasje reale objektive, ndaj problemeve. Për fatë mirë Kosova ka intelektual të mirë fillt, të gjitha profileve që kanë përvoj, që jënë me taban profesionale shkencore të tjera, të dëshmu, por nuk i kemi angazhu edhe nuk me angazhojmë. Mendoj se është një gabim në këtë drejtim. Mos më keq kuptu, nuk jam kundër rinijës. Normalisht rinija do të jetë ka shumë tri që janë shumë të aftë, po ju mungon përvoja. Këtu në ekonomi duhet përvoja. Jo vetëm aspekti teorik, po duhet me ditë saksisht se si cilit janë efektet e cilit instrument. Prandaj duhet me ditë kur duhet me përdorë, në cilat mallra duhet më përdor cili instrument edhe në aspektin e kohezionit, do të thotë në cilën kohë. Ne për fat keq këtu kena pas zbatimin e disa instrumenteve në mallra të adekuat. Për shembull kena pas TVSH-n në land parë, që kërkun bot nuk shkon, gjithë në fabrikate, në pajisje, ose akcizën për shembull kemi edhe sot e kemi në gomat vjetra, është qesharake para botës. Pra ndaj në këtë drejtim duhet të kemi një politik qënosh kadrovike, të dhejsi njerëzit, të kemi një koncept, një strategji të bazur në aspektin profesional e shkencor, të angazhojmë njerëz që din edhe mundën me e zbatuate, të krijojmë para kushte dhe kushte për tërheqen e investimeve direkte të huja dhe veç mas do të potencoja tërheqen e kapitalit të diasporës shqiptare. Diaspora shqiptare, si pas me, do tjetë një prej faktorve kryesor i cili do të nxerrin situatën kritike, ekonomike dhe sociale të cilën gjindet tani Kosova. Por, për të tërheqate, ne du të, qeveria du të kryoj para kushte dhe kushte, do thotë, në kuptimin e avansimit të kapitalit, do thotë, me liru prej politikave fiskale e të tjera, me dhonë trollin, infrastrukturën, e të tjera tjera ka shumë beneficioni, politika tjera në këtë drejtim, dhe ne për fatë mirë kemi biznesmen me emën, me renome, në thotë, shumë të suksesëm në diasporë, 20-30 prej tyre me ngritë ka një objekt, e nxerrin situatën, po kjo donë punë. Elitat ekzistuese që janë sot nuk krijohen nga hiçit, natyrisht që kanë një vimësi historike dhe kryesisht kjo vimësi që ka ardhur, domethënë ose të flasim si ka ardhur kjo elitë që sot, pra historia e saj na çon tek sistemi totalitar komunist. Ata prodhun elitat e tyre, të cilat i shërbyn atij regjimi, themi e morën ideologjin, e bluidhën dhe e ri prodhun ideologjin për ta bë për ta bë tagji, themi ne, domethënë ose për ta bë ushqim masiv për popullin. Dhe një farë mënyre ata nga ana tjetër Enver Hoxha këtu dhe ne e vrau gjithë inteligjencën ekzistuese para arse. I vrau, i persekutoi, i futi nëpër burgje, ca hikën refugjat dhe e zhduku inteligjencën që ishte. Prodhoi. Po vetëm pa inteligjencë? Po, pa. Vërtet. Pra vetëm popull pa kokë. Pa kokë. Pa kokë. Koka u vu një gjymtyrë trupit, domethënë. Vetja pa kokë, zhdukja e kokës, zakonisht mësohet te strategjitë kur një pakicë ose një armik e udhëheq një popull. Po, po. Ne kemi pesë strategjistë që zhdukim kokën. Shikoj. Po e vërejmë se një nga përkufizimet, sepse e jep ky Zygmunt Bauman, që është sociolog që ka studiuar totalitarizmin, thotë genocidi, thotë një fuqi e huaj që kërkon të bëjë genocid në një popull, zbatohet duke bërë disa gjëra të thjeshta. Gjë e parë që bën ose gjë e parë dhe kryesore që bën një fuqi genocidale është i zhduke elitën atij populli, elitën kulturore, politike, mendimet e tjera të tjera, ëh? Dhe me të zhdukte ai popull është përbë dhe ai e sundon kollaj, do të thotë kjo është themi që pse ka bë këtë. Edhe pas kave problem. Ai ka bë genocid. Edhe pas kave problem. Ka bë genocid ndaj popullit vet.
Jo, genocid mirëfill, sepse në fund fare ka transformuar komplet këtë popull, domethënë përveç sa e ka vrarë njerëz masivisht, ëh. Sepse në momentin që ti zhduk elitën, kopën, një populli, ai popull humbet identitetin, kulturën, humbet rrënjën, humbet vetdijen, humbet gjithçka, ai nuk është më i njëjti popull. Kthehet një popull tjetër, kopje pa barikë. Mund të jenë ata njerëz prap, por nuk janë siç kanë qenë, domethënë pra nuk kanë atë natyrë, atë kulturë, atë strukturim, atë organizim shoqëror etj. Pra ai popull është deformuar, ka ndryshuar. Këto elita që janë sot, pra, mbas 90-të, intelektuale po folim. Gjithmonë po, po flas biles jo për elitën politike, po, që pak a shumë është e njëjta gjë, por po flas kryesisht për elitën në mendim, në kulturë, në art, në pra në shkencë, në ato që prodhojnë mendim dhe kulturë. Këto elita nuk është se u ndryshuan me ardhmën e 90-s, pra 90-ta nuk ishte një revolucion siç ishte ai i komunizmit, domethënë një revolucion që e përmbysi gjithë klasën e vjetër dhe ngriti klasën. Si kundrevolucion, nuk ishte kundrevolucion. Përkundrazi, nuk ishte kundrevolucion. Pra ishte një përmbys një rend, një formë të organizimit shtetëror, por ama po ata njerëz disa, por kryesisht po ajo klasë që ka drejtuar në atë kohë vazhdon drejton sot, sidomos në shkencë dhe në kulturë. Po të shohim po të njëjtë personazhe, po të njëjtë njerëz, të cilët më pakta nuk kanë sot as vetdijen për gabimet që kanë bërë, që kanë shërbyer atë regjimin. Në pakta nuk kanë kërkuar ndjes, që kanë bërë disa vepra, disa studime, disa gjëra me të cilat kanë manipuluar mendjet e njerëzve për llogaritë të regjimit. Nuk i kanë bërë këtë sapo. Tani, duke qenë se është po kjo elitë ka dy probleme. Para, është një elitë e politizuar, sepse në një farë mënyre duan, po të ishte veshëre, kanë një rrjet të tyrin të cilën mundohen ta mbajnë njëri tjetrin, se duke mbajtur njëri tjetrin mbajnë veten, por nga ana tjetër është një ideologji, është një elitë e indoktrinuar, pra është dhe vetë viktimë vetë e asaj ideologjie, asaj lloji mendimi. Vetë nuk e kupton realitetin. Ju kam thënë, po, sepse në momentin që ti propon një ideologji dhe mundohesh me ja imponu, me ja ushqy turma dhe masave, shpeshherë shumica për këtyre flasë, se ndoshta ka edhe për tyre që janë të këthjellët, janë dhe vetë të infektuar nga ajo çfarë thonë për ditë. Duke e thonë për ditë i gjohë edhe beson vetë, do më thonë edhe fillon, mendon në të njëtë mënyrë si që po manipulon njerëzit, pra fillon e beson dhe vetë atë rrenë që ka prodhu partia dikur, do më thonë. Nuk bëhet fjalë thjesht për rrenën nga ana politike, por si mënyrë të menduarit dhe si mentalitet, ato elita vazhdojnë të trashëgojnë të njëjtën gjë. Dhe më e keqja është që unë i shoh nëpër katedra, nëpër universitete, do më thonë, afrojnë rreth vetes, ju ofrojnë katedra, ju ofrojnë ofiqe, ju ofrojnë më thënë mundësin me qenë pedagog, më mërë me studime, njerës që njajnë me ta. Dhe për përgatisin e ditat e reja, të rinjë që janë fut në të rrugë, dhe po t'i shofë, shumë shofë historian të ri, mendimtar të rinjë e tjera, që mendojnë si profesor të tyne, fix me tjetat klishe. E dhe si politika, dhe me thënë njëtër. Po, normal. Që që ta po në një farë mënyrë këta nuk bëjnë gjithë vetë se trashëgojnë të njëjtën mënyrë menduar, të njëjtin mentalitet, të njëjtën kulturë të mos menduar, se në fakt ideologjitë, pavarësisht se janë masivisht përhapura, prodhohen nga elitat, prodhohen nga intelektualët. Këta intelektual në gjykimin tim as nuk janë të vetëdijshëm për indoktrinimin që kanë mbrenda vetes tyre, as shpeshherë nuk e kuptojnë. Kur ndeshin debat për ta, ata indoktrinuar nuk kuptojnë që është indoktrinuar. Po. Dhe më keq që as nuk duan që të ndryshojnë, sepse janë vetë pavetdijshëm. Në momentin që ti bën debat me ta, ai thotë që jo, ti je kështu, ti ke marrë nga serbi, ti ke marrë kështu, ti ke ide të këqija, ti ke ide që prishin shoqërinë. Dhe po të shohësh gjithë përpjekjet e tyre, qofsh debatet historike, debatet kulturore, domethënë gjithçka që bëjnë është me të pengu, me qenë prezent në debat. Më fal. Mendimi tjetër. Unë kam një mendim të gabuar. Po ndjen demokraci. Unë kam drejt gaboj. Kjo është demokraci. Nuk kam të drejtë thjesht të them vërtetën. E drejta për thonë të vërtetën, ku e vërteta ishte ajo çfarë thoshte regjimi, ishte në kohë komunizmit. Atëherë ndalohesh të gabosh. Ndërsa ne sot jetojmë një sistem që e mbron gabimin, jo se e mbron gabimin se do të shtrembën, por jetojmë një sistem që promovon debatin. Në momentin që unë gaboj duke debatuar me ty, unë i kam shërbyer zhvillimit të mendimit. Se unë të kam shty ty që të mendosh gjona që së kanë shku mene më përpara me menu. Qoftë të duke menu gabim, ti stërvit dhe zhvillon mendimin tatë edhe nga gabimet e mje. Mendimin të kërnatime. Ashtu që ti mund të afrosh dikur, ose gjithë dikur, pra... Kjo është demokracia.
Këtu, ajo çfarë bën elita tona është quhet bulverizëm. Në momentin që ti thuaj një gjë, ai thotë ti e thua këtë sepse ti je kështu. Pra ti je liberal ose je konservator ti ose ti je, domthonë, pra ti je nga etiketë. Pse ta gjen këtë etiketë? Sepse ai don me shty të tjerët mos me të ngju. Pra atit nuk i intereson debati. Pra atit nuk i intereson mendimi. Atit intereson vetëm e vërteta që pohon vetë. Më saktë, as e vërteta që pohon vetë nuk i intereson, po intereson të ruaj pushtetin kulturor që ka. Në momentin që ti vjen me një tezë të re dhe ti i thua, "Po shifmër se ky autori që citon ti është 100 vjet më parë, unë po të citoj një që ka fol 30 vjet ose 20 vjet ose 10 vjet përpara." Ose ka thonë dje. Teori e re. E ka rrëzuar teorinë tate. Ai thotë ti je kështu, ti je ekstremist, ti je kështu, themi ka propodon kaos, domethënë ti po do më na prish shoqërinë ti. Pra pse thot ai këtë? Sepse ai kërkon të vë gardh që të mos lejoj asnjë prurje të re shkencore, asnjë ide të re filozofike, asnjë ide të re sociologjike, profesionale etj etj, të deportohej mrena establishmentit që i ka kriju. Pra i kërkon të sundoj. Sepse në momentin që ti vjen me ide të reja dhe ide të ti të vjetruara tashmë, ai nuk e çon dot tregun e ideve, nuk e çon dot debatin dhe mundohet me majt veten me thoj duke përdor dhe çfarë bëjnë ata, ta bën bashkë. Ky problem është vetëm te për shembull, kishë emisionet opinioniste apo te elita intelektuale universitare. Kryesisht është kjo, domethënë, për mendimin tim, pjesa më e pashëndetshme e shoqërisë, më hermetike e shoqërisë, janë universitetet. Janë elitat akademike. Ata janë më hermetik se të gjithë tjerët. Në media, dhe përkundrazi, media e kanë qep debatin. Bile shumë gjona që nuk i thu dot në katedra ekonomike, mund t'i thosh në media. Sepse mediat kanë një gjë, janë të çinteresume për idetë e tuaja, mediat i intereson me bë debat, sepse kur bë debat, njerëzit mediat fitojnë audiencë. Dhe ta hapin derën deri diku, kurse nëpër katedra, nëpër akademi është janë dyert e mbyllur. Pra ata janë, sepse ata kanë pushtet në fill. Roli intelektualit në shoqëri është shumë rëndësishëm. Domethënë, në shoqëri që ka më shumë intelektual, domethënë me pas njëri me diplomë, ashtu më kon njëri domethënë që ka dietë caktuar në një zanat, por intelektual domethënë njeriu i cili tër për kushtimin e vet mendor i ja kushton zhvillimit të shoqërisë. Domethënë nuk është intelektual i cili nga frika ose nga oportunizmi ose nga beneficionet të tjerë e hesht njohuritë të veta, dijen e vet, edhe nuk e qetë në panë. Nëse të për shembull një njeri të zonë, le të marrë në shembull, e ka zbulu i lashën kundër kancerit, por a e nuk zënë me qitë atë i lashë për shkakun që tutët se këta farmacistat që i shesin barnat kundër kancerit tani... Farmakografi është pasë. Po, binë atë ne, a e nuk e një intelektual. Se a i pëmër pasyush që a i është në mund tjetë gjenisë, me zbulu për shumë lëshin kundër kancerit, ti të shme pas intelekt gjëllum, në të pasë me qenë gjeni. Po në qërëse ti, a i s'ko gudzim me qitat ilaqe i ka zbulu, me qitë e me shtin, me thonë që kjo është ilaqe të edhe, e s'ko herpi ti, a i nuk është intelektual, a i është oportunist. Kështu që intelektuali, domethënë në fushat e dijes, në çfarëdo fushë që jetë, që kontribon për shoqërinë, ai është intelektual. Shteti i cili i vë i favorizon intelektualit, që favorizon që ata me kry punën e vet në mënyrën më të mirë të mundshme, shkon përpara. Shteti i cili i lufton ata, ai domethënë e lufton shoqërin, faktikisht lufton, ai është kundër soj shoqërisë. Të na, të koncepte intelektual, fatkesisht në shoqëria në bas luftës, dhe më honë, dhe në bas rëmënës komunitës Shqipërije, e ka hunë komplet orientimin se
çka është intelektuali. Sepse kanë dominuar në emër të demokracisë, kanë dominuar shumë jo vlera, edhe njerëzit më e kanë humbë busullën, e kanë humbë orientimin kush është intelektual e kush nuk është. Niveli ulët i zhvillimit, natyrisht, nuk i ka mundësue që të nuk ka mundësue dhe më honë që njëtë mi kuptu drejtë kush janë edhe cilë duhet me i respektu si intelektual. Në kohën, natyrisht, në kohën në Nënverhoxhës, ka pasur një seleksionim negativ si intelektual i ka liftu, i ka shtin buxhe dhe i ka quë e ka eliminuë, por në Kosovë nuk mund të themi që ka pas një seleksionim të tillë negativ të vlerave. Në kohën kur zhvillu autonomia e Kosovës, kur ka marrë hov, megjithatë ka pas një tendencë pozitive. Dhe ka kriju disa emra, por emrat të cilët i takojnë asaj kohë. Zakonisht emrat asaj kohë tani janë edhe janë në akademi e tjerë, por janë njerëz të cilët moshë ka kalu. Domethënë nuk mundesh me prit tash për një njerëz që ka bën 100 vjet, sa do të thotë që të qenë ai dikur autoritet në moshën 90 vjeçare me prit kontribut. Në kontekstin social tjetri është ai që nuk jam unë, ai që nuk jam vetja, tjetërsia, personi që nuk duket si unë, që nuk mendon si unë, që nuk jeton si unë, që ka koncept tjetër për jetesën, që ka koncept tjetër për të mirën, për të vërtetën, për vlerat, për antivlerat. Tjetri është ai i cili vishet ndryshe, jeton ndryshe prej neve, të cilin nuk guxojm që ta shohim si një armik. Tjetri është rrezik nëse neve atë fillojmë që ta perceptojmë si një kundërshtar, si një oponent, si një armik, si dikushi që me cilën nuk mund të pajtohemi, si dikush që na e pret rrugën. Tjetër në aspektin social, paraqet domethënë grupin shoqëror që ka një botëkuptim tjetër fare prej botëkuptimit tonë, që ka një religion tjetër, që ka një komp tjetër, është i përkatësis tjetër, themi, rajonale. Neve ndajemi edhe, kemi tek ne edhe krahinorizmat, apo? Ti je i lapit, unë jam i një dugagjinit, i drenicës e tjere tje. Këtu të e ne, për shumë, të varë, Shkopjan, Komanovare, nuk di qëfar. Jugor, Verjor, Tosk, Gjek. Pra, këto janë tjetërsi brenda shqiptare, po ka edhe tjetërsi cilat kalojnë edhe në armitësi. Për shumë, një kom me kom tjetër, për shumë, ne shqiptarët si tjetëri e shohim Serbi si tjetëri është Kroatin dhe Shqiptarin Bosnjakun, po për Gjermanin tjetëri është Francezi, për Katolikun tjetëri është për shemull Ortodoksi ose Protestanti, për Hebreun tjetëri është Palestinezi, për Palestinezin tjetëri është Hebreu, për Turkun tjetëri është Armeni, për Armenin tjetëri është Turku, për Shqiptarin Maqedonis tjetëri është Maqedonsi, për Maqedonësin është Shqiptari, po. Pikrisht, për Muslimanin tjetëri është për shemull kristiani, për krishterin tjetëri është muslimani. Ndjenja e tjetërsis më tepër ka të bëjë me botën e brendshme të njerëzit, me botën psikologjike, por që i ka refleksionet dhe pasqyrimet, shpërfaqjet e veta edhe në aspektin social, në rrafshin social. Kur ka pasojat, kur janë të rrezikshme, atëherë kur tentohet që të ekskomunikohet. Kur neve shfrytëzojmë ato që quhet labeling theory, teoria e etiketimit, teoria e sulmit, kur neve ekskomunikojmë, përjashtojmë tjetrin me paragjykime, të cilat i kemi, stereotipat të cilat i formojmë në kokën tonë. Racizmi, për shembull, është një politikë tjetërsuese. Do thonë tjetrin e degradon, e fshin pe faqes dhe nuk dëshiron që ta shohë. Në Gjermani
ekziston edhe një koncept tjetër që quhet anti-romismus, kundër romizmi ose kundër evgjitizmi, kundër njerëzve të cilët janë rom ose evgjit, që është tërë dikush prezente edhe tek ne, domethënë tjetrin e shohim atë lypsarin, gjithë neve konsiderojmë se ai duhet të jetë rom apo. Dhe dhe ndaj tij domethënë kemi më pak konsiderata se sa që kemi konsiderata ndaj vetes tonë, a vetet tonë konsiderojmë kopen tonë. Dhe thënë, tërësin e gjithë atyre cilët pra flasin si ne ushqehen, si ne. Dhe çështja e tjetër dhe tjetërësisë në kupton edhe orientalizimin e tjetër, ato që për cilën fletë Edvard Saidi. Dhe thënë, qka është orientalizimin, dhe thënë, perëndimori e ka etiketu linjen si të ngatë, të palëvishme, statike, të prapambetur, egzotike dhe barbare. Dhe të egër. Dhe të egër. Ti kthehemi neve ta zbresim te rrafshion, për shembull serbët si na konsiderojnë neve, si na kanë konsideruar? Na kanë konsideruar, domethënë, të egër, barbar, primitiv, të pashkolluar, analfabet, fisnor, domethënë tribalist. Dhe ky do të them përshkrim, deskribim ndoshta është edhe sot e këtë ditë ndoshta vlen në qarqe të caktuara, jo kështu në formë masovike, por ka qenë masovizuar dikur. Kur e ke pyetur dikandin për shembull, ndonjë serb se çka mendon për shqiptarin, më njëherë perceptimi ka qenë ky është, po ai ka pasur në kokë më njëherë të gatshme. Pra, tjetrizimi flet për dikandin, do me thonë, të cilin neve e skualifikojmë në kokën tonë, e dekualifikojmë, dhe për të nuk do të mendojmë, sepse e dim, s'kam qka të mësoj unë nga ai, kjo është parula, po e di, e njof, dhe kjo është shumë jashtëzakonisht e shëmtuar. Edhe jo etike, dhe shpesh herë bazohet edhe jo në fakte, po bazohet në gjërat të shpikura. Ndër librat e fundit që kam redaktu ka qene Turku Imaginar, redaktuar nga Božidar Jezernik. Dhe atje i flet për një rast në Sloveni që ka ndodhë në fillim të shekullit 20, ku afër Ljubljanës në një katon janë gjetur Kafka të kokës. Edhe është konsideru se këto Kafka janë të turgjive, Osmanlit i kanë lënë, thënë kanë vra Sloven. Dhe më pastaj, drejtori i Muzeumit Nacional të Ljubljanës shkon dhe enver njërë prej tyre dhe e qonë në analisë antropologjike, fizika, antropologjia fizike, dhe konstatohet se ajo në fakt është mburoj e breshkës. Se nuk është Kafka e njeriu. Kjo është, këto janë stereotipet për tjetër. Elita politike si mbasojnë, normal edhe si mbasojnë analizave apo shkrimeve tjere, del si njerës që janë vende përgjegjëse, po janë papërgjegjshëm. Sa është vetëdija e tyre, edhe a ka gjasa ende të ndikohet se ne jemi, si po të ndikosh në një anije, por anija po shpot, do të pësojmë gjithë, a do të ndërmarë diqka pak ma shumë që të marim një kaje pak ma të mirë. Unë duke analizuar, po thuj si zdo të ditë zhvillimit politike, ka marrë të disa konkluzione, cilat, disa për cilat e dëshirejt i ndaj edhe me një. E para në Kosovë tashmo, edhe këto institucione, kështu si janë formu, ashtu si përshkruova, nuk janë institucione plotësisht vendimorëse. Në skenën publike, politike, është formu një konstrukcion shumë interesant i cili në literaturë quhet establishment. Establishmenti është një grupim i njerëzve të cilët nuk kanë një forum, por të cilët përmes komunikimeve të tyre dhe përmes fuqive që kanë në sferat ndryshme të politikës, të biznesit, të medjave, krijojnë një rjet të një grupimi i cili pastaj përmes kontakteve të mirëbesimit që kanë, krijojnë politikat,
në mënyrë jo formale dhe pastaj ato politika jo formale përmes rrjeteve të ndryshme, partive dhe medjave zakonisht i funksin në institucionet vendimorse. Pra shumë prej këtyre vendimeve merren jashtë institucioneve. Merren i shihni për shembull kush kriju qeveria Kosovës. Është formon në shpinën e Bezhet Pacollit. Ku mbahen darka për shemb mbahen në shpinën e Bezhet Pacollit. Pra është një lloj grupimi që quhet, po them, establishment, i cili i merr vendimet dhe u mënej i lan durt vet dhe u fakturon gjëja i kanë marr institucionet shtetërore. Ky establishment tena është karakteristik sepse në te ka pjesëtar të kreut më të lartë politikës edhe të shtetit, pastaj të bizneseve, pastaj të mediave, ka të drejtësisë. Dhe kjo lidhje për cilën shumë herë në mënyrë naive opozita zakonisht folin që qeveria koalicioni ka kap shtetin, nuk është fare vërtet. Shtetin e ka kap pikërisht që ky lloj establishmenti i cili i lanson përmes mediave të caktuara agendat, shumë herë kur don me bënaj tymnoj qet një agjend tjetër, për shembull e fut idene islamofobisë ose idene e kap një deklaratë një hoxhe për shembull, dhe mani një javë ditë krejt opinionin e çorienton në drejtim, ndërsa në anën tjetër për shembull prioritet do të ishte fjala vjen demarkacion, miratimi i demarkacionit. Pra, në këtë kuptim, unë mendoj që ka edhe një çoroditje shtesë përveç asaj natyre që përshkrova të elitave, veç mos kësaj politike, që ka ardhur në një sferë ushtarake, që nuk është transformuar, nuk është civilizuar, nuk është emancipuar, tash ka edhe një lloj establishmenti i cili e ka dalë në kry të kësaj dhe e determinon këtë jetën. Besoj që është një gjendje e keqe. Establishmenti nuk është domosdoshmërisht gjithmonë i keq, por ky hyni është për një mend i keq, sepse ka marrë shumë pushtet mbi krejt jetën institucionale, mbi jetën ekonomike, mbi jetën publike. Nuk do të i përmend me emra, por edhe nga sa përshkrova, publiku juaj nuk e ka zër t'i gjej edhe në sferën e politikës, edhe të biznesit, edhe të medjave. Kush janë ata njerëz që për ditë, si më thonë, dalin, lansojnë agjenda dhe faktikisht imponojnë interesat e tyre politike ekonomike mbi interesat e Kosovës. Po sikur të kishin Akademia Mirfield, ju kish letu edhe shumë kujt çështjen, punën, barën. Intelektualt kishin më të letur për ikën e përgjegjësisë që e kemi grupin, e kemi trupën që është përgjegjëse. Shteti kish marrë instruksione e duhur, asë si start marrin fqinët, pushteti i fqinëve nga akademia. Profesor, atëherë prashtohet pyetja, pse nuk është akademia? Si duhet me qenë? Po, marrë përgjithësi që sojt, mund të konkludohet se qëfare jem na, tila i kem edhe institucionet. Nuk mund të bëjmë ndarje, si ma thonë, ja akademia në nivel qeveria, në nivel gjykatat, në nivel prokurorit, në nivel, se është ajo bile Jean-Jacques Rousseau këthe e ka kjo është e njohur dhe po e ka një libër për këtë tematik, se dhe qëfar është populli tilë do të kjetë edhe sundimtarin e sundimtarit e tjera e tjera. Në mas të konsideruar është edhe kjo, në pyëtje është pa po jo. Na dhe më thonë si popull, nuk jem në popull politik, kuptimin afirmativ fjallës, se për qeshtjet që janë shumë sensitive, nuk reagojmë. Nuk reagojmë. Ose reagimi është i zbet, ose është parcial, e tjerë. Për qeshtjet që janë meritore për të reagua, apo jo. Për të reagua kurët kundër dukunive, tepër negative që i ndovin për çdo ditë në vendin ton pozëm. Edhe ose për pozëm të marrim fushatën për zëdhore. Po. A priori numri i madh i qytetarëve votuesve orientohet për PDK-n, për LDK-n, për AAK-n. Pa marr parasysh kush është aty.
Po, na do duhet ndrua renditjen. Mirë, je për partinë politike të caktuar, në rregull është ajo. Dhe të jetë për njenin. Ama, kush është aty? Pse mos votoj unë për një kandidat apo kandidate që nuk është në partinë politike që unë e favorizoj? Po që e njof unë atë, që meriton për të qenë deputet. E kjo është ajo komponenta që e të manifeston pjekurin politike. Apo jo? Në këtë aspekt jemi... Edhe si rezultat, e kem kuvendin, e kishim legislaturën që kaloi, e kanë vlerësua si pas parametrave të standardizuar, një nga metet doptët, tani e kem pasisoj, nuk është në nivel, nuk është as parafërsisht nivelin e duhur që do duhet ishte organi përfaqësues i vendit. Ka defekte sigurisht të mëdha, profesor, se gjitha hallkat që i përmendët të pushtetit... Edhe ndoshta unë me ta borxh kërkoj ndjes, që mas të konsideruar politika ditore kanë influencuar që të zgjedhen antarët e akademisë si të favorizuar të partive politike, po jo ata edhe ato që në kushtet tona do të kishin merituar për të qenë aty. Edhe se ndemi aty ka shumë, apo më thëmë jo pak që nuk e kanë vendin aty, a ka jo pak që nuk janë në akademi, që do të kishin edhe në kontribut të për serios. Po kryesore, profesor, akademia, rolin nuk përdo. E tash si e tjil nuk mund të aluj rolin. Nuk mund si e tjil. Nuk mund të aluj rolin. Do me thonë... Që unë e tja të rëgujni shembul. Po. Edhe e me emën, do shta nuk o korekt se nuk janë këtu personat. 2-3 persona, po zëm. Vitin 2000 kanë qenë asistent. E sot janë antarë të akademisë. Me marrë do libra që i kanë. O, bibliografia. As fusnotat, as referencat, as trajtimi i temës bosht. Ma ndiko kanë tekste që kanë gabime. Gabime. Materiale, ju lutem. Edhe, bas të do të numbrit, në më thonë kvantitetit, do raporte, do atjere, jo në zgjellë akademi. Që në rëthonat normale, po të kishin punua intenzivisht në shkencë, a është fjallë aludoj për disa persona që prej vitit 1992-2000 janë marë kryesisht me politika ditore. Edhe janë antarte, akademi, shkencëve, tarteve, ju lutem. Që nuk do të kishin mund të arrinin të grada e profesorit universitar, po të kishin punua intenzivisht edhe ekskluzivisht për shkencën. Se thash, kanë punua edhe punojnë. Aktivisht në politika ditore. Dërsa, këto i kanë neglizhua etjere. E formalisht, mbajnë mësim. Pa ma për të qeni keqe me madhe. Ka që mbajnë mësim në disa kolegje, shtypit, për marë dhenet e shtypit, 7 vendet, 8 vendet, 9-10 vendet, plus ushtërën funksion politik. Pësi është e mundur, po zëmë, atërë, pëse nuk funksionon ministri e caktuar? Kur, qysh mund të kur, po zëmë, ministri apo ministresh e caktuar, edhe disa vendet. Me pasaj, e keqe edhe me madhe, që improvizohen ato, kinë se mbanë ligjerata, janë banë asistenti. Kinë se mbanë provimet asistentja. A, ju lutëm, si pas ligjit, asistentja, asë nuk ka autorizim për të mbajt ligjerata, asë provime. Nese do t'i mbante, ato provime do t'i shi nulle. Edhe, tash këtë në shkacet, rjedha, që ka ndodhë? Ndodhë që dalin shumë të diplomuar që nuk janë meritor për diplomat që i marrin. Edhe kur punësohen... Pasoja mandevin. Mandevin pasoja. Zdinë punojnë. Në mas të konsideruar pasojët njën këto që administrata publike nuk funksionon. Gjykatat nuk janë nivel të detyrave elementar. Prokurorit po asisojt. Këtu ka pas shumë zëra nga mendimtarët, apo të qëjmë opinionistët, se o mendimtarët, se opinionistët është në zdo kush përbote opinionistët dhe analistët, edhe ka pas zëra nga grupet saktuara që kinë se identiteti fetar e pengon identitetin
kombëtar. Për shembull, shumica e shqiptarëve janë musliman. Dhe e tha që identitetin fetar dhe identitetin tjetër dhe të vojmë funksion qashtjes cila është aktuale e rizikume. Cile në rëndë qasë në rizikojnë qashtën kombëtare, apo shtetërore, apo teritoriale, gjitha identitetit i bashkojnë për me embrojt atë identitet. Është sulmu shumë identitetit fetar, dhe të rëndë, i musliman. Pse? Kur kanë mujtë këto, mos mu pengu një në me tjetërën? E para, kjo është spekulim. Spekulim. Sepse, identiteti fetar, me identiteti kombëtar, nuk ke shqiptarët, s'kam se t'jenë kundërshtim. Objektivisht bëhen bëngjes. Marë sërbët dhe greket. Ato kanë ortodoksin. Bazë kanë ortodoksin. Bile thonë, i ortodoksi e grek. Në shqiptarë nuk themi që je shqiptarë, je musliman. Ato thonë, i ortodoksi e grek. Tu kemi avantaj. Kemi e përsi, në krasim. Këta janë spekulime që bëhen në Shqipëri, por nëzite nga jashtë. Të thamë, islamofobia, tek shqiptarët nuk ka qenë fenomen. Nuk ka qenë fenomen. Historikisht. Jo i shprehon? Ska qenë i shprehon fenomen kur? Jo. Islamofobia nuk ka qenë se ishin pozitë inferiore. Pa. Thamë, grupet e vogla, këtu ishin pozitë inferiore, në dhe kumë, si u muslimanizu shqiptarët, dhe nuk ishin persekutu. Si ka persekutu kush? Tashti. Kjo që spekulohet sot, ky fenomeni islamofobisë ka shqiptarët, është fryrë mas rëzimit komunizmi. Mas rëzimit komunizmi. Komunizmi ishte ateist, i goditi të gjitha fetë. Do të se unë kam shpreqen atë të dyshin në hanaren shkupi dhe, që sulmi kundër fesë Shqipëri është nëzit nga kisha greke. Nga kisha greke? Ka, vjeta gjenturës si kishën. Në që të kryoj bështëko fetar. Kryoj bështëko fetar dhe do mbushej. Me shverë, të mbushe me ortodoksia dhe katolicizm, se mislimanët këshën më rrugë. Kjo ishte, për fatin e keskishës greke, liria besimit u këthyë shpetë. Nuk u këthyë mas 50, 75. Qo, d'akord. Tani, por komunizmi i goditit qitë. U këthyë besimit fetarë, urdo, se cilin vetë. Ate e shana bërneve. Janë u latëse, sa joj teorin duhet të bëhet rifetarizimi shqiptarve. Hoppa. Dhe thonë, s'ka më fetarë Shqipëri, gjithë jam afetarë. Po fillojmë nga e para. Po fillojmë nga e para. Dhe që fillojmë nga e para, që nëmë duhet në që këmë dherën në Arabi Saudite, që duhet në që këmë dherën Pakistan. Ja, ku i kemi këmë shqipë. Fëq, më në më shku të Greko. Dhe Greko, dhe Greko vënë. A, ashtë, dhe Vatikan. Kjo ishte strategi. Rifetarizim i Shqiptarë. Dhe me njëherë u gjendë njerëzit të. Flamurën, flamurën e këti rrimë fetarizimi e moris me këtëre. Dhe gjithë rrimë e këtëres. Leta adhurojnë sa dunë Kosovë, e në Shqipëri, këtëren për romane, mu së pimpun romane të fare, sot. I ka bëtë romane, kush ka qepë letërsi, unë shokë që ke thënë të për. Qysh në fillim, qysh kërë ka bëtë akimin e parë me Ramizalin, këtë ka shtruar. Hapen kishat katolikët, hapen kishat ortodokse për grekët dhe juk, mëslimanet dhe se dhe ta kuptojnë nga bime, nuk dhe kërkon gjamia. I hum pikë nësaj. Dhe ka vazhduar dhe vazhdojnë kjo rrime ma dhe bashkë me fari gjarën në Kosovë. Sulmon, identitetin fetarë, se me pofët shumit. Se duhet të mbrojt politikisht. Unë jam, kam da gjithë një me idejnë, islami duhet mbrojt politikisht. Pra ne kam dhe këtë, u ka pëllqy këtë teorit. Titull libri, Politizimi Islamit. Ky është autor që jeton në punon në Amerikë. Pse të mbrojt islami politikisht? Sepse feja është politik. Edhe feja mirë fillt. Dere sa ti shkon dhe predikon. Njeriut, në kish, në gjami, mirësin, regullat e tjera, mardhenit i zkombeve, mardhenit i zinjërve, politika është. Ta shqip, pse duhet mbrojt politikisht? Sepse doli teza tjetër, së mos Shqipëri. Puna e muslimanit është qëkojnë gjami. Falet, këthet për gjami në shpi edhe mësë flasin më për islam. Ata mund flasin qëfar do. Kështu që këtu lindi tereni islamofobis. Dhe u importu islamofobi.
nga vendet Çinje. Çinje me caktume. Pa, u importu nga Evropa, si do mos nga Franca. Një grupe intelektual është njeri pas tjetit, qatë pregaditur, qatë pa pregaditur për mod, por u kriju... Anti-Islamin. Një gjendje e rëzishe. Kjo u fruj pastaj për shkak të pozitave të Islamit në botë. Ishte kjo e tëra për pjesën e pestë të emisionit e mendime të zgjedhura. Këto mendime, si që tamë, i kemi zgjedhur nga intervistat të cilat i zhvilluan gjerë më tani në Tiranë, në Shkupë dhe në Prishtinë, me studiues tanë, me mendimtarët në emisionin Bisedë me studiues. Miru pafshim në emisionet e radhës.